se për këtë, një pyetje kam. Se gjithmonë e kam këtë kuriozitet për si funksionon racionalia e një ministri të brendshëm si figurë, po flas, jo për ju të dy. Pse bëni këtë lejen 5 vjet për shumë? Domthonë do martohen njerëzit për shumë bashkim familjar. Dhe mas 5 vjetësh do vinë prapë ke ju t'ju konfirmojnë që janë bashk edhe që do rrinë më gjatë. Pse nuk e hiqni këtë 5 vjeçarin? E marrin lejen për t'u martuar nga familjet përkatëse, juve ju njoftojnë që jemi martuar dhe kemi vendosur të jetojmë në Kosovë ose kemi vendosur të jetojmë në Shqipëri, me këtë njoftim ju jepni lejen e qëndrimit, pastaj pse duhet vinë ke ju prapë mas 5 vjetësh? Mund të më shpjegosh këtë për ministër? Fa tjetër, unë mund të flasë për po, në jo, se një s'ka rëndësi, njëri nga ju mjafton, se një mënyrë mendimi është kur je ministri i mençëm. Një... Do më puna është gjithmonë duhet me të kërku leje. Në rastin, apo në shembullin që ju përdoret, pa tjetër që nuk do të ketë nevoj që leja ti... Po mirë, në cilin në rast për shumë, do një ju që të vi prap një ju ke ju për leje për 5 vjetë? Leja 5 vjeqare do të vlej për shumë për studentët, për të punësuarit, por kjo nën nuk nënkupton se ai pas 5 vitesh do të vijë prap të kërkon leje. Automatikisht ati do të zgjatë. Po i qeni fare të 5 vjeçarin, se është si pengesë psikologjike kur e shef në letër. Merë leje për të spostu, miru pafshim. Do të higi prap të shkoj në vëndin tjetër, prap aty merë leje spostuar. I qeni këtë 5 vjeçarin, si thoni. Se mos ta heqim me votë këtu, se dilni në minorancë ju të dy. Jo, s'ka nevojë për votë, se të është dhëmë zbardi, e vim një zero më brapa, dhe mi 50 vjetë. Dakor. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.